Nëse e bëni këtë gabim kur pini ujë, mund të dëmtoni veten. Edhe uji mund të jetë i rrezikshëm për shëndetin tonë dhe të jetë fatal. Gabimet që njerëzit bëjnë kur pinë ujë mund të jenë fatale, por si lidhet me zemrën? Sa prej jush e din që nuk duhet të pim asgjë përpara se të shkojmë në shtrat, sepse duhet të zgjohemi gjatë natës? Përgjigja nga mjeku kardiolog. Graviteti e mban ujin në pjesën e poshtme të trupit kur jeni në këmbë. Kur shtriheni dhe pjesa e poshtme e trupit është në të njëjti nivel me veshkat. Atëherë, veshkat e largojnë ujin, sepse është më e lehtë. Ne dim se duhet të pim një sasi minimale ujë për të ndihmuar në largimin e toksinave nga trupi. Pirja e ujit në një kohë të caktuar të 24 orëve maksimizon efektivitetin e tij në trup. Dy gota ujë pas gjimit ndihmon në aktivitetin e organeve të brendshme. Një gotë ujë 30 minuta para vaktit ndihmon tretjen. Një gotë ujë para larjes ndihmon uljen e presionit të gjakut. Një gotë ujë përpara se të shkoni në shtrat shmang goditje në tru ose ataku në zemër. Një kardiolog tha se pirja e ujit para gjumit parandalon ngërçet në këmbë. Këmbët ka nevojë për hidratim kur marrin ngërçe. Shumica e sulmeve në zemër ndodhin gjatë ditës, përgjithsisht midis orës 6 të mëngjesit dhe mesditës. Të kesh një episod gjatë natës kur zemra mund të pushojë do të thotë se diçka e pazakont ka ndodhur. Ka simptoma të tjera të sulmit në zemër përveç dhimbjes së krahut të majt. Të gjithë duhet të dinë gjithashtu simptomat e një dhimbje të fortë në mjekër, si dhe të përzjera dhe djersitje të bolshme. Megjithatë, këto simptoma mund të shfaqen edhe më rrallë.